Një aksident me pasoj vdekje në një 18-vjeçareje ka ndodhur mbrëmjen e dieshme në segmentin rrugor që rreth Durrës rreth orës 18:40 minuta. Megjithëse në pamjet nga vendngjarja dalloshin dy automjete të aksidentuar, policia e Durrësit në njoftimin zyrtar deklaronte se rreth orës 18:40 në aksin rrugor që rreth Durrës, një automjet me drejtues shtetasin me iniciale AD 37 vjeç ka humbur kontrollin dhe ka përplasur tre shtetas kombësor ende të paidentifikuar, duke vënë më vonë në pranga Alger Dushin si shkaktar të aksidentit. Ndërkaq, ditën e sotme, policia e qytetit bregdetar ka përkënjështruar vetveten. Në njoftimin zyrtar, bëhen me dije se specialistët e qarkullimit rrugor arrestuan në flagrant për veprat penale, drejtimi automjeteve në mënyrë të parregullt dhe shkelja rregullave të qarkullimit rrugor, shtetasin me iniciale IK, 22 vjeç, banues në Suk, i cili pas ditën e djeshme, duke drejtuar automjetin në gjendje të dehur në aksin rrugor që rreth Katund i Ri, është përplasur me një automjet tjetër me drejtues shtetasin me iniciale AD dhe më pas ka aksidentuar dy këmbësore, shtetasen me iniciale FK, 18 vjeç, banuese në Durrës, e cila ka humbur jetën në vendngjarje, dhe një tjetër shtetase, 13 vjeçare, e cila ndodhet në spital në kujdesin e mjekëve. Tashmë, autori i aksidentit, sipas bluve të qytetit bregdetar, është Izmir Kusi, i cili ka shkaktuar këtë aksident tragjik mbrëmjen e djeshme.